Kësë? Tu fort more. Po se dela do video. Sa të famur ti do të arrisë. E. Ja, shkëm, tash po të shkëtoj forma për të çirasën. Duhet me fika që me pikët. Dhe i kemë dorë djatë. U çfarë është rrit ky djalë më? Çfarë rrit më? Jo, shumë i mirë, po shumë i mirë. Po pëshe? A do në banane blenë? Ashtu e më pikë të dhe më të dhe. Do në banane, e më të dhe.